pratike. Programu zruçin tashmë është momenti për të nisur punën për integrimin, por mesazhi i kryeparlamentarit u dëgjua vetëm nga majoranca pasi opozita ishte larguar me kohë, duke lënë pas vetëm Robert Bitrin e LSI-s, i cili mohoi se ishte bashkuar radhëve të socialistëve. Një ditë pasi Lulzim Basha refuzoi të bëjë pjesë e ekipit kuqezit të integrimit, gjua Edi Ramës ishte larg asaj të një dite më parë. Realisht të sekëllditshme marrëdhënien me opozitën e cila është larkë qëni aq e pjekur për që në lartësi në këti momenti, sigurisht që pa Partinë Socialiste dhe pa qeverinë e Partinë Socialiste, Shqipëria nuk bëj dot vënd kandidat, pavarësisht pradhave që tregohen pas betejë. Shefi i qeverisë foli dhe për Vettingun dhe rolin e tij në marrjen e rekomandimit për të hapur negociatat, por teksa Rama përmendte Vettingun, deputeti non grata i SBA-ve Tom Doshi ndërhyri nga vendi, se çfarë i kishte thënë kryeministrit, Doshi në një gjuhë shumë të drejtpërdrejtë e tha i arsallës së kuvendit. Po i bjen me kalu tan në grada, kjo se të bëhet Vetting, më thon un kërkoj që të përvendësohet edhe departamenti i shtetit për akuzën që më kanë bërë, po un ju garantoj ju që në qëllë se bahet Vettingun politik, nuk met as gjysa në parlament. Pra Vettingun të fillojnë të hetohet qysh të këshkollimi i fëmive, që i kanë shkollu gjithë jashtë. Ku janë të ardhurat në këtyne politikanëve, tek vilat, tek makinat, jeta luksit që bajnë, edhe të shohim se si dalin. Pasi shkruaj prokurorit e Dretik Lalla, Tom Doshi vë zyrtari i dytë shqiptar që publikisht ndalohet të shkelë në Shtetet e Bashkuara së bashku me familjen.